Shiko sa Shiko sa mirë që të ka bërë ty kjo puna e life-it fundjavave në prambjente ku ka rini, ku pjet ndonjë gotë, ku këndohet fort. Besoj është një stërvitje shumë e mirë. Është një adrenalin më vete, sepse nëse nuk do ishte ajo, atëherë jeta do bësh pak fare monotone, jeta javore le të themi, se kështu në përgjithësi jeta është e bukur. Më ka bërë me vërtet shumë mirë dhe ky është viti i 7 që unë këndoj çdo të fundjavë. E kam nisur në fillim kështu pak për të provuar veten time, pastaj doli që u bë tamam një shkollë më vete për mua. Dhe Orgesa më thon që ti e bën një këngëtare shumë e mirë. Ashtu thot Orgesa. Të shpresoj tani që të bëjmë një mamë më e mirë, se deri tani e kam provuar që jam këngëtare,
Tani të shpresoj që të bëj mama se kam një mision tjetër në jetë tashmë. Sa e vogël është vajza? 5 muajshe. 5 muajshe. Dhe si e ndjen veten? Si e ndjen? Çfarë ka ndodhur familjes? Si është konfiguruar? Jam... Babai është i ndjeshëm, është një baba vajzash apo apo është baba indiferent? Ai është tamam një baba vajzash dhe kam përshtypjen që vajza po të rritet dhe kur të kuptoj nuk do më ndoj fare mua, këtë frikë kam, sepse deri tash është shumë e lidhur me babain. I ka ngjarë totalisht atij. Ka dhe syt në ngjyrën e tij, me ngjyrë se un jam me sy të zeza. Na ka ndryshuar për mirë, them. Po natyrisht. Besoj se ka ardhur në momentin e duhur kjo ndryshim tek un. Ti vazhdon të mbetesh ekstravagante si gjithmonë? Kjo është një sport që nuk para ndryshon me kalimin e viteve. Njeriu është ose është. Dgjoj, diçka po mendoja duke kapur tek ethet, duke qenë se ethet kanë qenë zbulim për mua i vërtet, sido domethënë që shkoj. Po mendoja këtë, thashë do t'i them Adit që të marr modelin e grupeve britanike. Unë te grupi i engjëjve të dia isha Robbie Williams. A Robbie Williams. Domethënë duhet se s'bën që të kisha një karrierë si soliste se nuk mund të funksionoja dot. Kështu që në këtë aspekt domethënë qelloi që unë isha Robbie, ajo e keqe le të themi që ndau grupin edhe pastaj u bë vete, u bë soliste. Ty nuk të kanë marinat për faktin që i ke kushtuar më shumë, më me intensitet, i ke kushtuar kohën. Po besoj se kam kërkuar vetë këtë gjë, domethënë që të përpiqem. Deri në momentin që ju këndoni, këngëtarët këndojnë për ky program në vetvete, është njësoj sikur prezantatori të ishte një këngëtar e të këndonte në një klub, në një pub, të bësh programe, e cila natyrisht jo domosdoshmërisht janë programe me një shikueshmëri akute. Por kur njerëzit që vinë, o njerëzit që shohin, janë njerëz që kanë ardhur aty me dëshirë dhe që janë dëgjues të vëmendshëm. Kjo nuk më intrigon shumë. Këndoni bëni si të çmendur, njerëzit vinë atje, qefi mas, këndon, krijon një repertuar, një repertor tëndin, të cilin pastaj ti e bluan, e bën mirë, Pink ishte mirë në raport me këtë. Po ajo që më intrigon është radio, se unë të kam dëgjuar ty në radio, dhe folsi i radios, folsia e radios, radiofoniku, njeri u radiofonik. Nuk është kaq i çelur kështu? Po nuk është kaq i çelur, pa ai ka një... Një madh, është pak më i matur, pak më... Jo, ka një konstante të vetën që e dallon nga gjithë njerëzit që bëjnë shumë gjëra në sferën e komunikimit. Të them drejtën, radio dhe të folurit, ka qenë një ndër gjërat që më ka pëlqyer të bëj dhe tani po kuptoj që është një gjë që e bëj me shumë kënaqësi sepse ndihem shumë rehat në këtë që bëj tani. Dhe radio ka ndihmuar në mënyrë rënjësore në formimin tim. Sot rinia buan nga një sindrom i grafomanis, shkruajnë, mendojnë që janë shkrimtar, ose që flasin dhe mendojnë që janë folsa të mirë publik. Le ta sqarojmë që në fillim. Ju motrat Kessler, ju jeni vajza të lexuara. Pra ju në familje është lexuar dhe ju keni lexuar që të vogla. E vërtetë është, dhe për këtë falenderojmë babain. Babai im na ka edukuar me këtë kulturën e librit që kur kemi qenë të vegjël, duke filluar që fëmijë me këto aventurat e ndryshme. Po mund të them që me vazhdimin e kohës ti edhe mund të vazhdosh të lexosh edhe mos të bësh për këtë punën tjetër për të folurin, po do të thotë. Po flasim për ata që kanë një shtys për të folur publik. Unë në momentin që provova të, në qoftë se mund të funksiononte që unë të bëja dhe radio, me njerë pas etheve ka ndodhur kjo, do më thënë aty mori rrugë tjetër në 2006, po, kur shkova në një radio dhe më provuan zërin, thamë, pëse së provuan njerë zërin? Aty filloj gjë me radio. Ka njerës në radio në televizion që janë ndryshe në radio në televizion, ndryshe në jetën private. Kjo nuk është për të kriminalizuar, ata kështu janë dhe kështu është. Po ti nuk je, ti je njëri që si që janë radio edhe në jetë, edhe në familje edhe ku duke kënduar. Ashtu është dhe radio pra, është... Ti je një njeri pak si i luajtur mësh një kuptim. E, po qik, tani jam shtruar, tani jam shtruar. Jo, e thash në kuptimin e të qenit të qiltër e hapur dhe me sensu mori. E, qiltër jam dhe në njëherë jam dhe qiltër kudallaçka. Po kush është i qiltër? Nuk i shkon gjithmonë perfekte ajo qiltësia. Ti do flasësh diçka që do bëj. Sinqeriteti është shumë e mirë, po deri në një farë pike, domethënë jo gjithmonë që të thon një gjë dhe ti e thua direkt të vërtetën, nuk gënjen. Si shkon me sensin e humorit në radio? Ta mirë kuptojnë apo merr në një batutë që e tepruar? Duke qenë se për momentin është një program i fokusuar direkt tek muzika dhe tek një muzikë e gjithë që përfshin shumë vite,
Dhe më pëlqen shumë kjo gjë sepse kam dhe disa mini rubrika të vogla që më bën që dhe të flas për të paktën për ndjesitë mia në lidhje me këto. E ke menduar ndonjëherë ndryshe batuta patjetër, ndryshe nga këngëtari që i ka përballë njerëzit që këndojnë ato këngët ose ndërmjet një pije dhe një pije tjetër. Po ti e ke përfituar ndonjëherë njeriu që të dëgjon si është ai? Çfarë moshe ka? Çfarë seksi? Çfarë natyre? Çfarë formimi? Çfarë presin nga ty? Si reagojnë aty? Nuk e di, po siç e thash edhe pak më parë, duke qenë se çdo gjë lidhet me muzikën, nuk është se po bëj ekonomi, kupton? Un jam pa diskutim me lidhur me muzikën dhe në një farë mënyrë, të paktën njerëzit që më dëgjojnë dhe që unë them, un jam orgesa Zaimi, sepse e përmend gjithmonë, që ta kuptojmë që un jam këngëtare dhe në këtë aspekt, domethënë, mund dhe t'u jap një mirëbesim për të paktën gjërat që them në lidhje me diskografinë që un shpalos. Besoj se është mirë, nuk e di se ç'a moshe kanë, po të paktën disa feedback-e që kam marrë, zota përdor këtë fjalën shumë e keqe. Disa llafosje që kam marrë kështu, më kanë thënë që e ndjekin goxha. Mirë, okay, e kuptova. Deri tek mama jam në gjendje ta them. Ju jeni mama të reja, moderne. Ju jeni mama që me sa duket me mamin me vete. Me mamin e vete dhe me duke kërkuar nga bashorti që të bëj një bashort më modern se shpesh herë njerëzit janë realisht, po bashortet e ti pak mistrece, posesive, kontrolluese. Shumë mistrece, jo, nuk jam kontrolluese fare, sepse im shoqi është relativisht pak më i madh në moshë, 4 vjet më i madh dhe vetë si natyrë është pak më i matur, pak më i pjekur dhe ai më është një katalizator shumë i mirë dhe mund të them që ka qenë zgjedhja më e dure e jetës deri në këtë moment. I këpute një valvul kontroli deri në këtë moment? Është, jo, e di pse them kështu, sepse është, nuk e kisha menduar në një herë që do martohesha ose do lidhesha me një njeri kaq herët, sepse ashtu si që përmëndëm për tipin ti, mendoja që diku pas 30-ave, ose mund besha dhe beqare gjithë jetën, po ja që fati dhe zoti kështë rezervuar gjërat ndryshme. Po kjo jeta showbizin përgjithsi, kjo jeta e... Showbizin e kontrolloj në një farë mënyre që mos të bëjmë dhe shumë bajate, si thonë njerëzit që ja dolin televizor në mërziti. Kështu që më mirë kam radion të qëndrushme, të vazhdushme, radio të përdiqme. Të shpëton ti personalisht nga konsumimi, por të jep një loj mbështetje dhe një loj fizionomie tjetër që... Bëhesh i famshëm nga radio? Po, në një farë mënyrë po, për ata që dëgjojnë, po nuk e kam në këtë dimension, nuk mund ta shikoj të tillë. Iski që nasi edhe prekupuar për famën, të vërtetë. Për famën radiofonike jo, po për këtë famën tjetër doja kam dashur gjithmonë që të formsoj një lloj imazhi timin, që mos të ketë shumë gjëra copy paste të futura diku. Të jem të paktën çik. Ke kohë për të qenë shoqe? Me Kamelën, që nga ethet. A, me Kamelën. Çdo fundjavë, do më thënë, është sikur edhe sikur të duam të largohemi nga njëra tjetra, është kështu të nga bashkon në destini. Sa shumë e dua atë vajzë, sa shumë për para ka ecur dhe sa e shkëlqyrë është bërë. Kishte shumë dëshirë të vinte në program, por nuk e lejonin drejtorat e institucionit. Në fakt është një shenjë shumë e rëndë në përgjithësinë në Shqipëri, pa dyshim. Por diku diktaturat të bie. Edhe për këtë duhet të falenderoj ty, sepse duhet të falenderoj ty për këtë, për miqësinë që kam me të, sepse prej etheve lindi kjo miqësi. Është ethet tani më i përkasin historisë, po vëre ju të gjithë i përmendni, ato kanë qenë ngjarja juaj, nuk kanë qenë ngjarja jone. Diskutim, pa diskutim, po unë ndjekën e vëshme që duhet të falenderoj për këtë. Pak dhe me në koncepte kështu të kujdesshme, po ajo ka qenë ngjarja juaj. Ju keni qenë të çiltër, keni qenë të vërtet, keni përparuar përpara, keni ndjerë shumë emocion. Si kënga Time of My Life. Ta përshtasim çik me soundtrack-un. Time of My Life. Po, edhe është e vërtet kjo. Shiko, biseda mes njerëzve të radios ecën shpejt. Po ti kur do kthesh në radio, më qenë se po. Unë jam kthyer në radio. Ku në çfarë radio? Apo s'e tregon. Këtimet e mia janë pa zhurmë tani më se nuk kam nevojë më për zhurmë dhe për famë. Jam paqëtuar. Po do të bëj ty një kështu surprizë të vogël. Ti e di publiku im është një publik i padukshëm, është një publik që qëndron këtu dhe me vendim të regjisorit ton nuk del në kamera. Por me që sa ta kanë udhëtuar, unë të kisha dashur ngrihuni ju të mitë e Prishtinës, pastaj pjesa tjetër të qëndroj e pa lëvizshme, edhe hajdeni këtu, kthej këtu nga mbrapa. Çohuni, çohuni. Se ka duar rëgjitje, vini këtu nga mbrapa, që t'i ndihmojmë njerëzit këtu. Deri këtu. Okay. Këta janë studentët e komunikimit.
Janë në viti i dytë, kanë ardhur nga Prishtina, të njohin ty pa dyshim. Edhe në qofë se nuk do të njihnin, nuk do të abonin kur të njohur këtë fakt. Se janë, po më duka normale që të vinë për të vizituar profesorin në Tiranë, për të vizituar Tiranë, cilën e duan shumë, e duan fort, i duan shqiptarët e Shqipërisë me gjithë çmendurinë, elokuencën, gjuhën zyrtare e gjithçka tjetër. Unë dua që t'i falenderoj dhe bashkë me ta, bashkë me ty, ne kemi arritur në fund të programit të sotëm, ne jam shumë i kënaqur Orges që ke qenë. Faleminderit. Të dua fort pikërisht ashtu siç je. Se ç'më kujton veten. Në një sens. Më bëri qefi këtu se më pëlqen shumë, domethënë kjo që sapo the. Po natyrisht. Duhet ta theksoj ti vë një pikë kështu. Ti vëm një pikë të madhe. Dhe duke ju përqafuar e ju përshëndetur juve të gjithëve, ne do dëgjojmë siglën e kënduar nga Andi e nga Çunat. Do takojmë përsëri të martën që vjen për të folur. Për të folur siç thot Gigi Marzullo, pa përtitur, pa bër rëmuj, pa vënë njerëzit të grinden e të zihen për të treguar dominancë, për të folur në televizion në raport me kulturën, edukimin, elegancën, e finesën. E një sjellje të munguar për që ne e kërkojmë vazhdimisht nga shikuesit tanë, për cilin kur unë nuk do të mund të falenderoj aksa duhet. Shihemi e flasim. Have you seen the well to do up and down Park Avenue on the famous thoroughfare with their noses in the air, high hats and narrow collars, white spats and lots of dollars, spending every time for a wonderful time. Now if you blue and you don't know where to go to, but don't you go where fashion sits, a booting on the Ritz. And tights to wear a day, good pants with stripes and go away, good perfect fits, a pudding on the Ritz. Dress up like a million-dollar trooper, trying hard to look like Gary Cooper. Super duper, come let's mix, wear walk feathers, walk with sticks or umbrellas in their mitts, pudding on the Ritz. Mix for rock or feathers, rock with sticks or umbrellas in their midst, put it on the Ritz, put it on the Ritz.